Kush mendonin se është sistemi më i keq i ka jetuar populli shqiptar në gatin 100 vitet e fundit? Shupak individ ja kanë dalë të jetojnë gjatë gjithë këtij shekulli plot razirash, por gjithsesi, historia na ka mësuar të përjetojmë përmes ekranit, ndërsa të fundit në rend kronologjik kemi jetuar me to. Ahmet Zogu e mori pushteti përmes dredhirave dhe futi kombi shqiptar në një rrugë pakthim. I mblodhi Napoleonat dhe futi kartmonedhën, e njohur me termin lek. E detyroi popullin e varfër të dorëzonte edhe Napoleonat e fundit, ndërsa sundoi Shqipërinë si monarki deri në 1939. Enver Hoxha u mendua se bashkëpunimi me Kinën dhe Rusinë do të sillte fryte në përparimin e ekonomisë. Por vendosja e sistemit komunist nga viti 1945 deri në 90-ën bërë që Shqipëria të shikonte vetëm zi. Mjafton të përmendim regjimin, komunizëm, fjalë liri, kishte humbur nga fjalori, skamje, raskapitje, vuajtje, por nuk ka dembelizëm, ndërsa arsimi ishte në nivel të kënaqshëm. Sali Berisha, misioni për të rikthyer frymën e lirë demokratike, por që populli humbi logjikën dhe mori prirje kanibale, duke dalë me armë në rrugë dhe Shqipëria u bë pasqyrë vendeve amerikano-latine, aty ku terrori dominoi. Fatos Nano, udhëheqësi numër 25 i Shqipërisë, u prit që shumë shka të ndryshoi në epokën Nano, por pas 3 vitesh qeverisje, ra nga pushteti, pa lënë gjurmë të thella. Edi Rama, që prej vitit 2013, Rama është kryeministri më i gjatë në historinë e Shqipërisë, pra në sistem parlamentar. Shumë çka u premtua në fillim, por që me kalimin e viteve, kanë humbur rrugës. Ende shpresojmë të antarësohemi në BE, megjithëse jemi shumë larg pritshmërive të pikave të përcaktuara nga Europa, aty ku liria e medias është një tabu. Për ta përmbledhur, kë zgjidhni si drejtuesi më të mirë, me Ahmet Zogut, Enver Hoxhës, Sali Berishës, Fatos Nanos dhe Edi Ramës? Lini komentin tuaj.